Automjete që tentojnë të kalojnë paradë. Dhe vargu i tyre në pritje për të hyrë në Shqipëri kalon 5 kilometra. Disa orë mes temperaturave të larta për të kaluar kufirin. Kjo ka qenë situata paraditen e sejintes në Sukobin të Malit të Zi. Policët malezes mundoheshin të vendosin rregull, por procedurat për kalimin e Muriqanit në të dy anët e kufirit bëheshin me ritme të ngadalta, në një kohë sezoni çdo gjë duhet të ishte ndryshe në këtë pikë të kalimit kufitar. Në anën tjetër të kufirit, në pjesën shqiptare, qarkullonin patrullat e policisë së kufirit. Të ndihmuar dhe nga rrugor, nuk lejonin kalimin e mjeteve me qëllim evitimin e bllokimit të lëvizjes. Numri më i lartë në hyrje ishin emigrant nga Shqipëria dhe nga Kosova, që ktheheshin për pushime, kurse në dalje nga Shqipëria shumë automjete me targë shqiptare, që si duket kishin për destinacion Bregdetin e Malit të Zi. Situata e kësaj teje tregoi se në pikun e sezonit turistik, marrveshja midis palëve nuk ka funksionuar.